Número 6. Zotë Balili, prej 10 maj të vitit 2016, dhe dhe një që jemi në mesin e janarit të vitit 2019, keni qenë personi me kërkuar në Republikën e Shqipërisë. Pra për më shumë se 2 vjet e gjysmë, keni qenë njeriu numër 1 në listën e të kërkuarve të Shqipërisë. Pse nuk jeni dorëzuar drejtësisë gjatë kësaj kohe? Për çfarë arsye? Për arsye se nuk kisha provat e duhura këtu në Shqipëri. Përse më akuzonin? Edhe çështja në momentin e parë u politizua. U bë shumë gjë ekstreme. Një Escobar, shumë akuza të rënda me mua, edhe unë normal nuk kisha besim tek këto akuza që hapën me mua. A keni qenë ndonjëherë më përpara i ndaluar? Po, ju jam arrestuar në 2006-ën. Kam qëndruar 6 muaj dhe jam lëshuar pas një pjetë dhe pa prova. Atëherë, ju thanë për çfarë u arrestuan dhe a u thanë në fund për çfarë u liruan? Më arrestuan për një sasi droge hashash që ke kapur në bosh. Më mbajtën 6 muaj dhe më lëshuan për mungesë provash që nuk isha lidhje me ato. Ju një akuzuar dhe në atë kohë se keni bashkëpunuar me policinë e shtetit, me pjestarë brenda policisë shtetit, të përfshirë në trafik të lëndëve narkotike. Unë s'kisha lidhje me ato. Në gjitha ato akuzat që ishin, prekuroria nuk jeti gjenë në bazamet mua dhe mu pëshoj qështjen. Gjatë kësaj kohë kur ju keni qenë në kërkim. Po. Sigurisht që ti ishi i kërkuari nëmër 1 në një vend edhe si Shqipëria, nuk është një gjë e lehtë për t'ju shmangur arrestimin nga policia. Ku keni qëndruar gjatë kësaj kohë? Vërdall, në vendet të publik të madh, domthonë Gjirokastra, vende qytete shumë të mëdha. Asnjëherë gjatë kësaj kohë nuk jeni larguar nga Shqipëria? Jo, asnjëherë. Po si ishte mundur që policia në asnjë rast nuk ka? Ka proceduar ndonjëherë përballë me? Asnjëherë, teorikisht. Policia ka deklaruar publikisht se ka bërë një seri operacionesh për arrestimin. Po i kam dëgjuar. Po ka qenë ndonjëherë afër bazës ku jeni qëndruar ju? Fare, asnjëherë. Asnjëherë. Po si ishte mundur që gjatë disa kohë, pra ju të keni qëndruar në Shqipëri dhe asnjëherë policia nuk ka qenë as e aftë që t'u afrohet vendit ku ju keni qëndruar? Ati ku kam qenë ndruar, unë nuk ka ardhë në njerë policia, dhe s'ka patur në njerë, mundësin që të afrojë. Gjatë saj kohë që keni qëndruar në kërkim, po. Sigurisht është një gjë e vështirë. Ku nuk është e letë lëvizësh. Po normal është e vështirë. Nuk është e letë lëvizësh, ku ka shpenzime, ku ka kosto, ndërko ka dhe i merak tjetër se do të dishtë që ndodhë me familje tënë. Gjatë saj kohë, në më thënë, si ja keni dalë që të të shmangini të gjithë të operacioneve të organizuar nga policia e shtetit. Po ku dimë se policia kërkonte në vendet pa policia ku vetëm kërkonte vetëm në pjesën e në shtëpinë, në fshat. Unë nuk mund të rri në fshat normale. Gjatë kësaj kohe keni ardhur ndonjëherë në banesë për të interesuar familjarët tuaj? Kam ardhur jam. Nuk asnjëherë nuk arriti dot policia ta identifikojë këtë? Jo, asnjëherë. Nuk kam ardhur dhe kam ikur. Si keni mbajtur kontaktin me familjarët, domethënë me familjen, me prindërit, me? Me vështirësi, me kështu mundësira. Keni ndjenë ndonjëherë rrezik se dikush njëri afër që mund të ka qëndruar me ju gjatë kësaj kohe edhe mund të dekonsperonte te policia për shkak të shpërblimit prej 100 milion lekë që ka qenë për? Jo. Nga i mësuat lajmin që ishit shpallur Escobar i Ballkanit? Në media. Unë dhe kur e dëgjova në media, bëra një intervistë tek puna ime. Po, lëvizja isha e lirshëm 6 muaj, nuk kisha asnjë problem, më kërkonte njëri. Pra, nga maj 6 muajt e para nuk nga smonte njëri. Ka maj deri në nëntor ju keni qenë i lirë. Po, i lirë. Keni jetuar normalisht në normal, po dilja për ditë qytet. Isha për shkarkuar nga puna, për zbuluar nga puna, edhe isha i lirshëm. Po mirë, nuk u kontaktoi njëri nga policia për të thonë që ora jeni person i kërkuar për shkak të një hetimi në Greqi? Jo, as edhe njëherë. Ju vetë gjatë kësaj kohe ndjet rrezik që mund të arrestosh? Po ndja rrezik, po nuk turmesha, nuk ruhesha që të fshehesha. Se thoshë un pastaj kur u bë shumë politizuar, u bë shumë buje madhe normale, kisha frikë. Atëherë u mundova të fshehesha. Kur vendosu
të largoheshin nga banesa dhe të i tifshishit arrestimin nga policia. Ku në fillimi dhjetorit bë një operacion 2016 në shpi, unë koqidenc që kisha lëvizur atë ditë, para ditë e isha në shpi, edhe në bazdite kisha lëvizur. Kur mora vesh që u bë kontrol në shpi dhe kisha vaqë shumë polici, normalin në atë moment u fshea. Pse menduat shmangjen nga arrestimi si zgjidhje më të mirë? Çfarë, për çfarë motive? Po, për motive se nuk kisha prova këtu. Edhe unë mund të qëndroja në burg sa të vinin provat ose sa të mbaronte çështja në Greqi. Po i fare mirë, mund të qëndroni në burg dhe të ishit përballur me drejtsinë, nëse ju jeni bindur që nuk ka prova ndaj jush. Po, drejtësia nuk kishte dokumentat e duhura, që të çonte në gjykatë, që të përgjigjesha për të ballur drejtësisë. Mbas më shumë se 2 vjet e gjysmë, ju keni vendosur ti përgjigjeni thirrjes drejtësisë dhe të dorëzojeni. Pse pikërisht në këto momente? Po se në këto momente ka marrë një informacion, një njoftim nga avokati, që ka ardhur dokumentacion, siç e kam dëgjuar në media, ka ardhur dokumentat për të gjykuar. Që çështja ime vetë i kalon drejtësisë shqiptare. Në këtë moment që çështja ime i kalon drejtësisë shqiptare, unë kam deponuar dhe vetë përpara, që po nëse i kalon çështja drejtësisë shqiptare, unë jam i gatshëm të dorëzojmë në çdo moment. Në këtë moment që çështja ime kalon drejtësisë shqiptare, unë jam i gatshëm të paraqitem drejtësisë. Kur vendoset të dorëzosh? Si vendoset kontakte me policinë, në çfarë? Me policinë? Me policinë, pra. Ju keni vendosur të dorëzojni. Po. Tani që po flisni një herë në Ilir. Po. Pra, atëherë si keni vendosur, domethënë si i vendosur kontakt me policinë, si kontaktuar? Po. Pjesëtarët e shtëpis kanë kontaktuar me policinë, nuk e di me policinë, dhe kanë thënë që në datën 15, që bje nesër, të vinë të më marim në shpi. Edhe unë, këthejmë, sot, jam parakitu sot në shpi, që nesër dorëzojmë policisë. Nuk mendoni që nga momenti që mund të dorëzojni, mund të fillojnë prapë ato akuzat dhe provat që jam bërë në eshë? Letë, në moment që kanë ardhur provat, unë i parakita drejtësisë. Se qa prova janë, do të më tregojë drejtësia. Që akuzat janë? A jeni në tirni që në adresë tuaj ka një vendim në Greqi? Jeni dënuar me burgim përjetëshëm në Greqi? Jo, jo. Nuk ka... Leqi Greqia nuk ka burgim përjetëshëm për ashar. Unë nuk kam këtë që jam i dënuar. Se jeni sigur që nuk jeni dënuar? Po se kam vërë një avokat. Kam një avokat për të qështjën time. Avokat shqiptar, apo grek? Grek, grek. Sepse ambasadori Amerikan Lu ka deklaruar publikisht... Qështja është proces gjithësor në Greqi. Nuk kam baruar një kjetë. Qështja vazhdo në proces gjithësor në Greqi. Pra ju një bindur që dretani nuk ka dënim dhe jush, nga pala greke. Qështja është proces gjithësore. Gjëtësaj kohë, ju kini qënë njëri ju me aguzuar në Shqipëri. Dhe për më tepër, Novka, o emri së shuajtë, Eskobari Balkanit, ka bërë që emri juaj të ishte në kryet të listës persona më të kërkuar në Republikën e Shqipërisë. Ajo dhjetë ishte politizuar, politika e ka. Por, a ju gjitha më tepër pesh akuzave, kundër jush, ka qënë pikërisht përmendje emri tuaj nga ambasada Amerikanë. Po, ambasada është ndikuar nga politika shqiptare, që me ka bërë këtë, se unë nuk kam lidhje me asme dejan që me akuzon dheja, dhe asme ambasada, se unë akuzon për një 600 kile ashash të kapura në zakito, si i dishuar. Asi akuzuar, si i dishuar. A i dini ju që për 2 vjetë e gjysë keni qenë njeri shumë i kërkuar edhe pra gjensin dati drogë amerikane dhe... Po i kam dëgjuar dhe kjo ka qenë shkaku që unë kam dorëzuar. Se këtu u bën një buj shumë, u politizua shumë e madhe. U bë shumë normale, si mund të dorëzoj shumë kur ti më akuzon Escobar për 600 kile ashash? Gjatë saj kohë e kini marrë në informacion, se është përfshirë emri juaj në gjithë histori, sepse ju pretendoni sot që në asnjë rast nuk keni përfshirë në trafik të drogave të forta, që zakonisht janë elementet që heton deja amerikane. As bëhet fjalë në njëra dhe. Atëherë, si ishte mundur që është përfshirë? Nuk e di, politika, nuk e di këtë. Nuk e di këtë asgjë. Nga ai sa keni kontaktuar me avokatët tuaj në Shqipëri dhe në Greqi? Po. Për çfarë episodesh jeni nën akuzë në Greqi? Për ashash të një punë në zakitot që akuzohet.
Në për, për ngarkesën me, me 6 kg kanabis. 6 kg kanabis, po, në Zakin. Në Zakin. Po. Ju jeni akuzuar si organizator dhe financus dhe po ashtu si përgatitës i infrastrukturës dhe logistikës për trafikun ndërkombëtar të lëndëve narkotike përfshirë një seri vendesh të Bashkimit Evropian, duke filluar nga Holanda, Belgjika, Gjermania, Austria. Unë nuk kam shkel në një në këto. Italia, Bulgaria. Nuk kam shkel në asnjë nga këto shtete që përmenden këto. Dhe nuk kam lidhje në asnjë gjë me këto që akuzat që kanë dhënë. Edhe në prova dhe në përgjime, edhe në bizeta që diskutohet që kanë janë dokumentacioni, unë nuk figuroj në asnjë gjë. Këto janë dokumenta që mund ti verifikoni dhe shikoni në dosjen. Në deklaratën që policia e Athinës ka bërë në në datën 10 maj të vitit 2016. Aty thuhet që ju keni bashkëpunuar me vëllezërin Poti, vëllezër nga Kuksi, si kam mësuar në Belgjik. A njihni këta person? As si kam dëgjuar në njëherë, as si kam parë, as si kam dëgjuar në njëherë këta asnjë. As ka lidhur në njëherë puna që një fund të person. Tani kthehemi tek akuza që është bërë për rastin e Zakit. Aty thuhet që identifikimi juaj është bërë nëpërmjet numrit të serisë të një pasaporte. Po si ka çka ndodhur? Si mund të nisim pasaportën time? Po pse u tani se pasaportën? Po nëse un isha un ai do nisë pasaportën, po çfarë do nisë pasaportën? Shumë e thjeshtë, shumë e logjikshme. Keni kontaktuar ditë me personin i cili fare me asnjë transportin ju, dhe është vërtet sepse në dosje thuhet që ju keni fikur telefonin sapo keni marrë vesh diçka nuk shkon. Jo, jo. Nuk është saktë. E njihni një personin i cili është ndaluar në Greqi në Zakintho? Jo, as edhe një. Këta si Tarant, këta të Sarandës si person e njoh se ja ku Sarandës një është policia vogël. Thjesht si fytyrë e si njëri si person. Kontakte nuk kam. Po në çfarë rrethana është keni ju? Apo as një fare fare asnjë. Asnjë lidhje fare. Nuk kam kontakt me asnjë lloj personi nga ata. Mund të kem një linjë telefonike shqiptare. Mund të verifikoj. Në rastin konkret, numri të cilin policia greke pretendon se është përdorur nga ju, pra numri telefonik. Është i juaj apo jo? Jo, dhirma të ma provoj, të ma faktoj, të ma ta dëgjoj, atëre po. Unë nuk kam fare kontakt me atë lloj numri që më akuzojnë. Nuk kam lidhje fare. Autoritetet greke janë të bindur që skafi, ngarkesa dhe skafisi atë ditë kanë qenë duke bërë trafik për llogarinë tuaj. Po këtë të japësh atë do të më japësh provat më. Ju pse jeni bindur që nuk ka prova? Po se s'kam, se di veten, jo veten. E di që s'kam lidhje me atë punë. Dhe me atë grup, nuk kam fare lidhje. Normale, si mos jam i bindur. Mos di veten që kam bërë? Deri në atë moment, ju me çfarë aktivitete jeni marrë në Greqi? Keni patur biznes atje? Ku? Në Greqi? Jo. Në Greqi. Asnjë biznes në Greqi. Keni shkuar në Greqi? Keni qenë? Fare, kam 5 vjet, 6 vjet para se kam shkuar në Greqi ndonjëherë. Që në 2011 nuk kam shkelur njërë në Greqi. Ka një pretendim tjetër në cilën thuat që një shtetas i huaj i cili vinte nga Ekuatori ka qenë duke trafikuar 23 kg kokain në drejtim të Britanisë, kryqëzimi Britanik Londër. Dhe këtu bëhet dhe lidhja që nga ky moment DEA ka filluar hetimet me emrin tuaj. Po ç'a lidhje më burr, asnjë lidhje më. As edhe një lidhje me këta njerëz. Mund të aprovojnë dokumentacionet, mund të marrë dokumentacionet, po në qoftë se unë figuroj që kam lidhje me këta, qoftë komunikime që ti çakuzojnë për ashashin, të më komunikojnë dhe këto, atëherë unë nuk kam fare e vare lidhje, dhe nuk e njoh fare asnjë nga këta persona. Gjatë se kohë keni kontaktuar me avokatin që keni në Greqi? Po, ka kumë kontaktuar. Dhe çfarë u ka thonë? Akuzohesh vetëm për punën e Zakit. Pa asnjë. Është dënuar njëri nga personat që përfshihen te rasti i Zakit? Janë procese gjyqësore. Komplet. Akoma nuk ka vendim? Jo, jo, asnjë vendim. Në bazë zgjedhjeve të vitit 2013, kur koalicioni majt PSLSI erdhi në pushtet dhe u rruzua nga pushteti Partia Demokratike, ju e morat në pozicionin e drejtorit rajonal të transporteve. Pse shkot pikrisht në atë vend? Ju morët pjesë në fushat, çfarë qëndrimi mbajtë? Po, familja ime ka kontribuar për këtë parti, dhe unë kam kontribuar. Për këtë parti ka qenë? Për LSI-n. Kam kontribuar, pavarësisht nuk jam ngatruar me politikën, po kam ndihmuar fatisht familjarët. Edhe për këtë gjë mu ofrua kjo shpërblim si post drejtor. Dhe unë e afrova. Edhe kam shërbier në atë post, edhe nuk jam implikuar me korrupsion, gjë që është gjë që
e faktojnë dhe provat. Gjatë saj kohë, prapë, nga 2013 dhe deri 2016 nuk ndodhi kjo. Jeni përfshirë në aktivitete politike, pra kanë qenë zgjedhjet lokale të vitit 2015. Ju si drejtues, po, i rëndësishëm i një sektori në zonën e Sarandës dhe Delvinës. Gjatë saj kohë jeni përfshirë, duke pasur parasysh që një nga i afërmi juaj, nipi juaj, kandidonte Po normal që jam përfshirë, kem nga ka kontribuar. Fillimisht familja juaj ka mbështetur të djathën për shkak të origjinës. Po. Nëse kujton, e keni takuar ndonjëherë Sali Berishën? Po. Shpeto. Mm-hmm. Kur vite që bënte në zonën e Delvinës, na kanë ndaluar në fshat, në fshatin ton. Mhm. Ka ardhur në banes. Mhm. E ka takuar dhe kam dhënë në dorë. Vetëm atë person. Po, po mbrapa kur qenë kryeministër? Jo. Ma mund të herat që ka ardhur në Delvinë. Kur ka ardhur në Delvinë një herë, po. Kur ka ardhur në Delvinë, po. Kur ka ardhur në Delvinë shpeto në 2006, kur ka qenë kryeministër, në 2000, shpeto. Jeni akuzuar se keni patur lidhje direkte me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Sidomos në vizitat që i ka bërë në Saran dhe duke përfshirë qëndrimin që i ka bërë apo vizitat që i ka bërë në hotelin Santa Coranta me ministra time që është filmuar aty. Si është kjo? Çka ka ndodhur aty? Para mos kam lidhje me atë hotel në atë pronë që më akuzohet dhe s'kam takuar në një kontakt nga afër Edi Rama. S'kam ku të koçidoj. Si ke lidhje? Ju jeni akuzuar që jeni pas edhe njëherë kem takuar pronar aty dhe aksion. Pronar? Po shumë kollaj, mund të shikosh letrat ndonjëherë. Po figurojnë pronar atje. Në asnjë mënyrë, në asnjë lloj gjë. S'kam lidhje fare me atë pronar. Dhe një akuzat kryesore të bëra edhe në media ka qenë që aty për shkak të sigurisë që ka objekti, kanë punuar kamerat, kanë filmuar, serveri është dukur. Si është kjo histori? Nuk kam lidhje fare njerëz të di se çfarë është bërë atje. Se unë nuk jam pronar i hotelit. Ai është pronari për pronë e vllajt. Unë mund të vete të më, por nuk kam lidhje që të marr vesh çfarë bën me pronën atje. Me serverat dhe me këto gjë. Nisur me gjithë ato që kanë gjatë të kohë. Dhe vendosin e emrit tënd në syrin e ciklon politik. Do të kishit një apel drejtuar klasë politike shqiptare? Po normal që do të kisha një që nuk ka pushuar për asnjë ditë në parlament, në kongrese, në protesta, pa përmendur emrin tënd dhe pa akuzuar ty si njeriu që kishte lidhje direkte me kryeministrin, me kryetarin e opozitës, me presidentin, me kryetarin e parlamentit. Do të kishte që drejtësia mos të implikoj nga politika, ti lëndë me një politikën, ambasadat, qoftë edhe mua, e shkonte vetëm drejtësinë. Shkonte vetëm dokumentacionin, provat. Qoftë provat figurojnë, nuk kam të merret të zbatoj ligje. Të kërkoj nga drejtësia. Mos të implikohet nga politika. Në tëra lloj parti, në tëra partit, mos të ngatrohet. Jo gjithsej ku është që vini Escobari. Po ja unë jam Escobari. Escobari që akuzojmë i dishuar për 600 kg. Nuk e di, po e njifni Escobari në vërtet. Escobari të vërtet janë akuzuar për vrasje ra, për të rëmbim për personash, për terorizm, për shëllogje. Unë jam Escobari, që s'kam asnjë lidhje me ato akuzat që më hapin.